أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تزاشر الله عز وجل نهينا كالور كمي في لور توحيد الأسماء والصفات në tauhidin e emrave të bukur të Allahut të rrësuar dhe cilësive të tij të larta subhanahu wa ta'ala. Ne kemi marrë për kufizimin e tauhidit të asma ose sifat dhe kemi marrë disa çështje të cilat duhet i kemi parasysh në këtë lloj tauhidi. Në këtë bisedë me Allahun te barekehu te ala do të marrim disa rregulla të përgjithshme të cilat kanë të bëjnë me tauhidin el asma ose sifat, me njësimin e Allahut të rrësuar në emrat dhe cilësitë e tij të larta. Sepse, sikur se e thamë edhe në herën e kaluar, njerëzit kanë dhënë mendime të ndryshme në lidhje me emrat e Allahut të rrësuar dhe cilësitë e tij. Kanë lindur bidate të shumta në këtë lëmin, në këtë fushë. Prandaj, kërkuesi dijes, besimtari musliman, është e preferueshme që të njohë këto rregulla në mënyrë që të dinë mënyrën e Ahlisunna wal Jamaa në kuptimin e teksteve të Kuranit dhe Sunetit në të cilat janë përmendur emra dhe cilësitë e Allahut të lartësuar. Në mënyrë që të di se si do kundërvihet grupeve të humbura kur ata sjellin argumente të ndryshme, të cilat në realitet janë dilema, shubuhat, janë dilema dyshime për të mohuar emra dhe cilësitë e Allahut të lartësuar. Pa humbur kohë, në shkurtimisht do t'i përmendim këto rregulla të përgjithshme sepse ne do të futemi në Kitabut Tauhid në komentin e tij. Realiteti është që për të folur rreth emrave dhe cilësive të Allahut të rrësuar duhen bërë mësime dhe leksione të veçanta, do të marrë një libër i veçanta apo disa libra dhe duhen sjelluar gjerësisht, sepse me anë të njohjes së emrave dhe cilësive të Allahut të rrësuar ne njohim Zotin ton, ne adhurojmë Zotin ton. Dhe me mos njohjen e emrave dhe cilësive të Allahut të rrësuar, do të thotë që ne nuk njohim Zotin ton. Pra mënyra se si Allahu i lartësuar na ka bërë të njohur neve veten e tij janë emrat dhe cilësitë e tij. Kjo që është domosdoshme për besimtarin që të besojnë emrat dhe cilësitë e Allahut të rrezuar, edhe të njohë ato ashtu sikur se kanë ardhur në akiden e Ahlisunna wal Jamaa. Atëherë le të fillojmë me rregullat e emrave të Allahut të rrezuar. Rregulli i parë është se emrat e Allahut të rrezuar të gjitha janë të bukura, janë të përkryera dhe janë kuptim plota. Kanë domethënie të përkryer dhe të përsosur. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha." Ka përmendur në disa vende në Kur'an. Allahu i lartësuar ka emra të bukur, të përkryer, prandaj lutuni atij me to. Pra Allahu i lartësuar është emërtuar me emër të bukur, e emërtuar veten e tij me emra të bukur. I japim disa shembuj. Për shembull, fjala Allahu i lartësuar El-Hayy, që do thotë i gjallë i përjetshëm. Allahu i lartësuar, ky emër është emër i bukur dhe i përkryer, që tregon se Allahu i lartësuar ka qenë dhe vazhdimisht do të jetë i gjallë dhe i përjetshëm. Allahu i lartësuar nuk ka qenë ndonjëherë jo ekzistent. Dhe nuk ka për të qenë ndonjëherë jo ekzistent. Ai është i pafillim dhe i pambarim subhanahu wa ta'ala. Shembull tjetër fjalë Allahu emri Allahu i lartësuar El Alim, që do thotë i gjithdijshëm. Allahu i lartësuar e din çdo gjë. Nuk i fshihet atij asgjë, qoftë gjërat e kaluara apo gjërat që do të vinë. Ato që ekzistojnë dhe ato që nuk ekzistojnë. Ato që nuk ekzistojnë, sikur të ekzistonin si do të ishin. Te Allahu i lartësuar di çdo gjë. I din gjërat e pamundshme absurde, i din dhe të mundshmet. Të logjikshmet dhe të palogjikshmet. Çdo gjë e din Allahu i lartësuar. Nuk ka gjë që është jashtë dijes Allahut të lartësuar. Wa qad ahata bi kulli shay'in ilma. Edhe kështu të gjithë emrat e bukur të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur bashkohen dy emrat e Allahut të rrësuar, për shembull, El Aziz El Hakim, ka raste që në shumë ajete në Kur'an, vërejmë që ajetet përfundojnë me dy emrat e Allahut të rrësuar së bashku. Në këtë rast themi që çdo emër përmban një përkryeshmëri. Për shembull, El Aziz El Hakim, i plotfuqishmi, gjithgjykuesi i urtë subhanahu wa ta'ala. El Aziz do thotë i plotfuqishëm, i ngatënjueshëm. Kjo është një përkryeshmëri sepse përmban një domethënie të përkryer dhe të përsosur. El Hakim gjithashtu, sepse tregon që Allahu është gjithgjykuesi dhe ai është i urtë subhanahu wa ta'ala. Çdo gjë e vendos në vendin e saj. Por duke u bashkuar të dyja këto emra, tregojnë për një përkryeshmëri tjetër që bëhet një përkryeshmëri e tretë. Sepse në qoftë se do të ishte i ngadhnjueshëm, i plotfuqishëm, por nuk do të ishte i urtë, ndoshta fuqinë nuk do ta vendoste në vendin e duhur. Edhe në qoftë se do të ishte i urtë, por nuk do të ishte i fuqishëm,
Atëherë butësia është një lloj në disa raste është dobësi. Por kur vërem që janë bashkuar të dyja emrat, i gjithë fuqishëm, i plot fuqishëm, i ngatnyeshëm dhe gjithëgjykuesi i urt, El Azizul Hakim në gjuhën arabe, pra kjo tregon për kryeshmëri mbi përkryeshmëri. Plotësim mbi plotësim. Pra të gjitha emrat e Allahut të rrethuar janë të përkryera, të përsosura, të bukura. Sikur se ka thënë Allahu Kur'an, "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha." Kaç për këtë rregull sepse nuk kemi kohë që të zgjerohemi më shumë. Rregulli i dytë, emrat e Allahut të rrethuar janë A'lam dhe Awsaf. Emrat e Allahut të rrethuar, emrat e Tij të bukur, El Aziz, El Hakim, El Hayy, El Qadir, El Qadir, El Muqtadir, El Malik, El Malik, El Musawwir, El Khaliq, El Bari, El Raziq, e të tjerë për emrat të Allahut të rrethuar që i keni dëgjuar, që janë përmendur në Kur'an dhe në hadithet e saktë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, janë a'lam dhe awsaf. Domethënë, emrat e Allahut të rrethuar janë emrat të përveçëm të cilët tregojnë për qenien e Allahut të rrethuar dhe çdo njëri prej tyre ka domethënie të veçantë. Atëherë, për sa i përket faktit që emrat e Allahut të rrethuar tregojnë për qenien e Tij, janë sinonime, janë të njëjtë, të barabartë, të përbashkët, sepse tregojnë për një qenie të vetëm. Kurse për sa i përket domethënieve që kanë ata janë të ndryshëm. Pra nga një aspekt janë të përbashkët, sepse janë që të gjithë emra të një qenie, Allahu subhanahu wa taala, dhe për sa i përket domethënieve që i përmbajnë emrat e Allahut të rrethuar janë të ndryshëm. Për shembull, El Hayy do të thotë i prietshëm. El Raziq do të thotë gjithfurnizues, El Khaliq do të thotë gjithkrijues, por që të gjitha janë të përbashkët për sa i përket faktit që tregojnë për qenien e Allahut të rrethuar. Nga ky fakt ne kuptojmë ose vëmë në dukje devijimin dhe humbjen e Mu'tazileve, El Mu'tazile, të cilët besojnë në emrat e Allahut të rrethuar, por nuk besojnë në cilësitë që i përmbajnë këto emra. Nuk besojnë në domethënien që i përmbajnë emrat e Allahut të rrethuar. Për shembull, thonë që Allahu i rrethuar është Ar-Raziq, është gjithfurnizues, por pa furnizim, domethënë nuk furnizon. Ata thonë është Es-Sami', është gjithdëgjues, por pa dëgjim. Ata thonë është El-Basir, në fjalë ka emri i tij është El-Basir, por pa shikim. Ata kanë besuar në emrat e Allahut të rrethuar dhe nuk kanë besuar në domethënet e tyre dhe në cilësitë që tregojnë këto emra. E ky në realitet është mohimi i emrave të Allahut të rrethuar. Ne kemi argumente të qarta në Kur'an dhe Sunet që tregon, a kupton, që tregojnë për emrat e Allahut të rrethuar dhe tregojnë për domethënet e tyre. Allahu i rrethuar ka thënë në Kur'an, "Wa huwa al-Ghafuru ar-Rahim." Allahu i rrethuar është mëkatfalësi, mëshirbërësi. Në një ajet tjetër ka thënë, "Wa rabbuka al-Ghafuru dhur-Rahme." Zoti jot është El-Ghafur, do të thënë mëkatfalës, dhur-Rahme, i cili ka mëshirë. Për ajeti dytë është koment i ajetit të parë. Në ajetin e parë ka përmendur emrin Ar-Rahim, kurse në ajetin e dytë ka komentuar emrin Allahut të rrethuar Ar-Rahim dhe ka thënë Dhur-Rahme, i cili ka mëshirë. Pra ka treguar domethënien e tij dhe ka përmendur cilësinë e Allahut subhanahu wa taala. Mu'tazilat i kanë mohuar domethënien dhe cilësinë që i përmbajnë emrat e Allahut të rrethuar, duke thënë se nëse do të thonim se çdo emër i Allahut të rrethuar përmban nga i domethënie, kjo do thotë që ka shumë zota. Ka pas shumë zotra të pa fillimt. Ka po të thoshim krijuas, furnizues, gjithë dëgjues, gjithë shikues, i plotfuqishëm, të gjitha këto domethënie të ndryshme. Atë do thotë që ka shumë zot. Nuk ka dyshim që kjo thënie e tyre është e palogjikshme, në kundërshtim me Kur'anin dhe Sunetin dhe e palogjikshme. E para, për sa i përket argumenteve të Kur'anit, ne kemi shumë ajete në Kur'an që përmendin disa cilësitë të Allahut të rrethuar. Kjo nuk do të thotë që i cilësuari, a kupton, është më tepër se një. I cilësuari është një, i cili ka shumë cilësi. Për shembull, fjala Allahut të rrethuar, "Inna badsha rabbika lashadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id, wa huwa al-ghafuru al-wadud, dhul 'arshi al-majid, fa'alu lima yurid." Fundi surës Buruj. Ka përmendur disa cilësi Allahu i lartësuar në këtë ajete. I thashë fjala Allahut të lartësuar, "Sabbi hisma rabbika al-a'la." الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي اخرج المرعى فجعله غثاء الاحوى اذن këto ajete që mund të ti referoheni për kthimin të ti shikoni kuptimin e ajeteve dhe cilësitë që i përmbajnë këto ajete. Pra ka përmendur Allahu i lartësuar shumë cilësi, megjithëse i cilësuari është një. Për sa i përket logjikës, nuk ka dyshim se me thënë që
Me përmend shumë cilësitë e Allahut të rrezuar, me pohuar shumë cilësitë e Allahut të rrezuar, kjo do të thotë që ka më shumë Zot që ka qenë që në pafillim, është e palogjikshme. Sepse nuk ka ekzistencë që mos të ketë disa cilësi. Nuk ka ekzistencë që mos të ketë disa cilësi. Për shembull, çfarë do të thotë ekzistencë që thosh? Cilësia e parë është që është ekzistencë. Cilësia e dytë është ose është e mundshme ose është e pamundshme. Pa pa tjetër do të kesh shumë cilësi. Nuk ka ekzistencë që ka vetëm një cilësi. Çdo ekzistencë ka shumë cilësi. Pashtu, po kjo nuk do të thotë që ka shumë qenie. Pashtu edhe Allahu i rrezuar. Fakti që ka shumë cilësi dhe shumë emra nuk do të thotë që ka shumë qenie. Qenia është një, por se ka shumë cilësi dhe shumë emra. Fakti që emrat e Allahut i rrezuar kanë domethënie të përkryer, do të thotë që e dehër koha nuk është pa emrave të Allahut të rrezuar. Prandaj hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam që ka në sahihun e Buharit, yu'zini ibn Adam yasubbu ad-dahr wa ana ad-dahr wa qallibu al-layla wa an-nahar. Më bën ose më bën vepron keq ndaj meje biri Ademit. Ai e shan kohën kurse un jam koha i cili bëjnë ndryshimin e ditës dhe të natës. Fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith, wa ana ad-dahr dhe un jam ad-dahr koha, nuk do të thotë që ad-dahr është për emrave të Allahut të rrezuar, por do të thënë që un jam krijuesi i kohës. Pra un e kam krijuar kohën, sepse pastaj fjala ka thënë uqallibu al-layla wa an-nahar, un bëjnë ndryshimin e ditës dhe të natës. Nata dhe dita ndryshojnë, Allahu i rrezuar është i pandryshueshëm. Kjo do të thotë se koha nuk është emri i Allahut, asnjë si Allahu të rrezuar. Por është një nga krijesat e Allahut të rrezuar. Dhe këtë e ka komentuar fundi hadithit sikurse e theksuam. Baza e tretë, emrat e Allahut të rrezuar ose besimi në emrat e Allahut të rrezuar nuk përcohet vetëm me trika. Pra, njeriu nuk e ka besimin të plotë, të saktë në emrat e Allahut të rrezuar vetëm nëse përcohet tri kushte. Kushti i parë, me i pohuar të gjithë emrat që kanë në Kur'an dhe Sunet, Allahut të rrezuar, me i pohuar atij që janë emrat e tij. El Khaliq, El Razik, El Bari, El Musawir, e mëra. E dyta, me pohuar domethënien dhe cilësitë që i përmbajnë emrat e Allahut të rrezuar. Për shembull, El Khaliq, domethënia e tij është gjithë krijues. Domethënë ai është krijuesi subhanahu wa taala. Një person që beson në emrin e Allahut të rrezuar, por nuk beson domethënien e tij, domethënë që nuk ka besuar në këtë emër. Gjithashtu duhet të besuar edhe cilësinë që e përmban emri, sepse çdo cilësi e Allahut të rrezuar, çdo emër i Allahut të rrezuar përmban cilësi. Kande Ar-Razik përmban cilësinë që është Rizq, që ai furnizon subhanahu wa taala. Dhe e treta, kushti i tretë është besimi në pasojat dhe rrjedhojat që e veprimet që rrjedhin nga emrat e Allahut të rrezuar. Në qoftë se kanë rrjedhoja e pasoja e veprimet që emrat e Allahut të rrezuar. Për shembull, Es-Semi'u gjithë dëgjues, të besosh, të pohosh këtë emër Allahut të rrezuar. Të pohosh domethënien e këtij, që është dëgjimi, cilësinë e tij që Allahu i rrezuar dëgjon, cilësinë që e përmban ky emër. Edhe e treta, të pohosh rrjedhojat dhe veprimet që rrjedhin nga ky emër, që Allahu i rrezuar dëgjon çdo gjë. Ka thënë Allahu i rrezuar në Kur'an, "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah" Wallahu yasma'u tahawurakuma. Allahu rasul dëgjon çdo gjë. E dëgjoi dialogun dhe bisedën e fshehtë që e bëri profeti sallallahu alaihi wasallam me Khawlin, me atë gruan që erdhi për të ankuar këtë profeti sallallahu alaihi wasallam. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum? Bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. A mendojnë ata se ne nuk e dëgjojmë të fshehtën e tyre, bisedën e tyre të fshehtë, edhe bisedën e tyre dhe sekretet e tyre? Po si jo? Ne e dëgjojmë ato dhe të dërguarit tanë shkruajnë çdo gjë që ata e veprojnë. Te Allahu i rrezuar dëgjon çdo gjë. Prandaj, realiteti është që ne jetojmë nën veprimet e Allahut të rrezuar. Nëse do të futemi nën xhenet, është hyrja jonë në xhenet është rezultat dhe rrjedhoi e emrave të Allahut të rrezuar, mirësisë e emrave të Allahut. Edhe ndëshkimi atyre që do të ndëshkohen në zjarrin e xhehenemit është si rrjedhoi emrave të Allahut të rrezuar. Krijimi i krijesave është që rrjedhoi emrave të Allahut të rrezuar. Mirësitë që i vërejmë në këtë dynja janë që rrjedhoi emrave të Allahut të rrezuar. Prandaj njeriu nuk e përcon tauhidin, thotë Ibn Qayyim al-Jauziyja, dhe nuk adhuron Allahun të rrezuar ashtu siç duhet të adhuruar, vetëm se duke njohur emrat e tij dhe rrjedhojat e pasojave që rrjedhin nga emrat e Allahut subhanahu wa taala. Do të jap një shembull konkret që tregon se si dietarët kanë besuar në rrjedhojat e veprimeve që rrjedhin nga emrat e Allahut të rrezuar dhe kanë dhënë për tyre argumente. Fjala Allahut
në Kur'an, illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim, fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Jo dini që është një rregull, një dispozit në Islam për ata të cilën ndërpresin rrugën apo friksojnë njerëzit me grumbuj, kaçakët, për shembull, apo bandistë. Ka një rregull të veçantë për ta në Islam. Ka një propozim i rregullt veçantë për ta në Islam, marrin ndëshkim sipas dispozitave të shariatit që mund të shkojnë deri në vrasjen, në fjalë të pritën durët, këmbët, të kryzohen ose të largohen nga toka. Pra janë dispozite që ka përmendur shariati. Ne nuk do të futemi hollësisht apo të nxjerrohemi në këtë dispozitë sepse ky është një kapitull i veçantë në fiqh që ka të bëjë me shariatin, por atë që do të diskutojmë për të është se nëse këto persona pendohen para se me i kapur waliul amr, domethënë prishi i muslimanëve apo zëvendësat e tij, komandantët e tij, ushtria e tij, policat e tij, a kupton? Njerëzit e urdhëruar nga ana e tij, nëse pendohen para se me u kap, panohet pendimi i tyre. Sepse Allahu i Lartësuar ka thënë illa alladhina tabu min qabl an taqdiru alayhim, përveç atyre të cilët u penduan para se ju t'i kapni, atë e dijeni se Allahu i Lartësuar është mëkatëfarës mëshirbërës. Nga fjala Allahu i Lartësuar al-Ghafur Rahim, pra nga dy emrat e tij al-Ghafur Rahim, kanë nxjerrë si rregull dietarët se nëse ata kapen, para në fjalë nëse ata pendohen para se të kapen, kalohet pendimi i tyre dhe nuk ndëshkohen. Kjo pra për sa i përket rregullit. Rregulli tjetër është se rregulli katërt, emrat e Allahut të Lartësuar nuk janë të kufizuara me ndonjë numër të caktuar. Emrat e Allahut të Lartësuar nuk janë të kufizuara me ndonjë numër të caktuar. Ka emra që ne nuk i dim, i dim vetëm Allahu i Lartësuar. Prandaj ka ardhur në hadith të saktë se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith në Abdullah ibn Mas'udit, të cilin ka transmetuar Al-Hakim Ibn Hibban dhe Imam Ahmed ibn Musnad ibn Tihi, hadithi është i saktë sikur ka thënë Ahmed Shati dhe Sheikhul Albani rahimahullah. Profeti sallallahu alaihi wasallam në dua që besoj se e dini që të gjithë. Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak, sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indak an taj'al al-Qur'an al-'azim rabi'a qalbi ila akhir al-hadith. E thudhë profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë, o Allah, unë të lutëm ty, me çdo emër që e keti, të cilin ja ke mësuar ndo njërit për robëve tu, për krejësove tu, ose e ke zbritu në libën tënë, ose e ke zbritu në libën tënë, ose e ke ruajtur në dijen tënde dhe nuk e ke të reguar askujt për krejësove tu. Ka thënë Ibn Qayyim rahimahullah në komentin e këtij hadithi se emrat e Allahut të Lartësuar nuk janë të kufizuar me ndonjë numër. Dhe pastaj ka përmendur këtë hadith të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë Allahu i Lartësuar i ka ndarë emrat e Allahut të Lartësuar në tri pjesë. Emrat që ka quajtur me to veten e tij i ka ndarë në tri pjesë. Emrat të cilët ja ka treguar disa nga krijesat e tij. Emrat të cilët i ka zbritur në librin e tij, me anë të cilëve njihet e krijesat e tij. Emrat që ka përmendur në Kur'an dhe Sunet janë emrat me anë të cilët Allahu i Lartësuar është bërë i njohur tek ne. Me ato emra ne kemi njohur Allahun e Lartësuar. Dhe tre emra të cilët i din vetëm Allahu i Lartësuar. Dhe i ka ruajtur, nuk janë treguar askujt prej krijesave të tij subhanahu wa taala. Prandaj në hadithin e shefatit ndërmjetësimit, në hadithin e gjatë që të gjithë keni dëgjuar për të, kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i bie sejdë Allahut të Lartësuar dhe kërkon ndërmjetësimin, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, "Fa yaftahu Allahu alayya min al-mahamid ma la uhsihi al-an aw ma la aqdiru alayhi al-an." Allahu i Lartësuar ma mundëson mu që unë ta lavdroj atë me lavdrime që nuk mundem ta lavdroj me to atë el anë. Ka thëmë Ibn Al-Qayyim, rahimullah, në Bedaja ul Fawaid, ka thëmë që bëhet fjalë për emrat e Allahu të Lartësuar që Allahu i Lartësuar ja mundësoj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe e inspiroj me të me këto emra dhe e inspiron me to pa në ditën e gjykimit. Që nuk i ka ditur përpara Muhammedit sallallahu alaihi wasallam asnjë për krijesave. Kurse fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Abi Hurajra që ka transmetuar Buhari dhe Muslimi, inna lillahi 99 isma man ahsaha dakhala al-janna, Allahu i Lartësuar ka 99 emra, të cilët kush i mëson përmendësh futet në xhennet. Man ahsaha dakhala al-janna. Ky hadith nuk do të thotë që emrat e Allahut të Lartësuar janë vetëm 99.
Përse në qoftë të se, do t'ishe kuptimi ti që emrat Allahut të Rasulit janë vetëm 99 dhe nuk kam shumë që 99 emra, profetët sëmë do të thoshtë në këtë formë. Inna esma Allahi Azza wa Jalla 99 isma. Në vërtet, emrat Allahut të Rasulit janë 99. Por sa i ka thënë, Allahi Rasulit ka 99 emra. Por në do të thoshtë që s'ka më të tjerë. Por ka 99 emra të cilët, vetia të cilëve është kush i mëson futën në gjennet. Përse kjo nuk do të thotë që nuk ka emra të tjerë. Edhe jap një shembull konkret. Në qoftë një person do të thotë që un kam 100 dirhem që i kam përgatitur për t'i dhënë sadaka. A do të thotë që s'ka dirhem të tjerë moj? Nuk do të thotë që s'ka dirhem të tjerë. Porse ka 99 ose 100 dirhem të cilët vetia të cilëve ose të cilët i ka përgatitur për t'i dhënë sadaka. Po ashtu. Allahu Azza wa Jalla ka 99 emra, të cilët kush i mëson futet në xhennet, por nuk do të thotë që nuk ka emra të tjerë subhanahu wa ta'ala. Kështu bëhet pajtimi ndërmjet këtij hadithi dhe hadithit të kaluar që e theksuam. Fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam men ahsaha dakhala al-janna. Kush i mëson këto emra përmendësh futet në xhennet. Fjala e tij ihsa. Ibn al-Qayyim rahimahullahi ka përmendur tre kuptime ose tre rangje. Rangu i parë është me i mësuar këto emra përmendësh. Ky është kuptimi i parë. E dyta që të bën shkak për futjen në xhennet. Me mësuar këto emra përmendësh. E dyta me njohur domethënien e këtyre emrave. Rrjedhohet dhe pasojat që rrjedhin nga këto emra. Kjo është rangu i dytë. Pra me u zgjerua në kuptimet e tyre, domethënien e tyre të gjera. Rangu i tretë është me i bërë ibadet Allahut të rrezuar me këto emra, me ju lutur të Allahut të rrezuar këto emra. Du'aul mas'ala wa du'aul ibada. Domethënë me ju lutur me emrat Allahut të rrezuar, me ju drejtuar atij për të afruar të mirat e Allahut të rrezuar edhe për të larguar dëmet nga vetët tona. Ose du'aul ibada. Domethënë me adhuruar Allahun e rrezuar me këto emra. Me çdo emër sipas çdo emri, në fjalë me ndjenjë që Allahu i Lartësuar të shikon, Allahu i Lartësuar të dëgjon, Allahu i Lartësuar është krijuesi. Emër radha kupton me i bërë ibadet Allahut të Lartësuar me këta emra. Edhe njerëzit janë sipas këtyre rangjeve ndryshojnë. Disa vërtetojnë vetëm rangun e parë, që i mësojnë vetëm përmendësh këta emra. Disa njohin edhe domethënjet, disa të tjerë i bëjnë ibadet Allahut të Lartësuar sipas emrave të tij. Subhanahu wa ta'ala. Ta ky ishte rregulli i katërt, ky ishte rregulli i katërt. Rregulli i pestë. Emrat e Allahut të Lartësuar njihen vetëm me anë të Kuranit dhe Sunetit, nuk mund njihen me logjikën tonë. Prandaj në pohimin e emrave të Allahut të Lartësuar kufizohemi me Kuranin dhe Sunetin, edhe nuk ndryhim në emrat e Allahut të Lartësuar me logjikën tonë. Që të i pohojmë apo të shtojmë Allahut të Lartësuar ndonjë emër që nuk ka ardhur në Kuran dhe Sunet. Allahu i Lartësuar ka thënë në Kuran: "Wa la taqfu ma laysa laka bihi 'ilm, inna as-sam'a wal-basara wal-fu'ad kullu ula'ika kana 'anhu mas'ula." Mos ndish atë për të cilën ti nuk e dije. Vërtet, dëgjimi, shikimi edhe zemra, për të gjitha këto do të pritet njeriu ditën e gjykimit. Pra, mos thot njeriu atë që nuk ka dije për to. Gjithashtu Allahu i Lartësuar ka thënë në Kur'an, në ajetin që ne e kemi lexuar në herën e kaluar, kul innama harrama rabbi al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Edhe të thoni për Allahu i Lartësuar atë që nuk keni për të dije. Me thënë, me shtuar ndë një emër, apo me pru në një emër që nuk ardhë në Kuran dhe Sunet, do të që ke thënë atë që nuk ke për të dije. Prandaj, emrat e Allahut të Lartësuar, shkurtimisht që është një temë në arabisht që thuhet, janë të uqifia. Merren vetëm nga Kuran dhe Suneti dhe nuk lejohet që me pohuar apo me shtuar në një emër me logik apo nga vetja jonë. Regulli i gjasht në emrat e Allahut të Lartësuar, regulli i gjasht ose i shtatë. El-Ilhad ose devijimi në emrat e Allahut të Lartësuar. El-Ilhad do me thënë devijimi në emrat e Allahut të Lartësuar. Qka do të thot El-Ilhad? El-Ilhad do të thot me devijuar nga realitetet që kanë ardhë me to emrat e Allahut të Lartësuar. Me mjanuar, me shtrembruar, me dal nga rruga e drejtë në çështjen e emrave të Allahut të Lartësuar. Kjo konstatohet ose vërehet në katër mënyra. Pra El-Ilhad është devijimi në emrat e Allahut të Lartësuar është katër llojesh. Me gjuajtur ose me i vënë Allahut të Lartësuar emra që nuk kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet. Si për shembull ashtu siç kanë vepruar filozofët, kanë gjetë një emër, kanë shpikë një emër që është el-illatul fa'ila. El-illatul fa'ila. Arsyeja vepruese. Një emër edhe e kanë mështet Allahut të Lartësuar që nuk gjen Kur'an në Suret. Ose krishterët, el-ab, e sufistët nuk kanë shpikë ata në emër. Të gjitha janë janë devijim në emrat Allahut të Lartësuar. Mënyrë tjetër devijimi është me mohuar ndonjë emër të Allahut të Lartësuar, ndonjë domethënie apo cilësi që e përmban emrat e Allahut të Lartësuar, apo ndonjë rrjedhje veprim që rrjedh nga emrat e Allahut të Lartësuar. Lloji i tretë i devijimit i ilhadit në emrat e Allahut të Lartësuar është
me i bërë cilësi që i përmbajnë emrat Allahut rrësuar në ngjasim me krijesat. Do më thëmë, besu atyri që është Allahu as-Samiu dhe përmbajnë cilësi në dëgjimit, por se dëgjimit i është si dëgjimi krijesave, ose shikimi i ti si shikimi krijesave, pa të shimë që kjo është devijim në emrat Allahut rrësuar. Është humbje, shtrembrim në realitetet e emrave të Allahut rrësuar. Sepse Allahu rrësuar ka dëgjim dhe shikim, dëgjon dhe shikon, por jo si dëgjim dhe shikimi jon. Subhanahu wa ta'ala. Nëse kemi të lihi shej, wa hua s-sami'u l-basir. Loj 4, i ilhadit devijimit me emrat Allahut rrësuar, është me ndjerë, ose me ndjerë nga emrat Allahut rrësuar, nga emrat e veçan të Allahut rrësuar, emra për krijesat, emra për idhujt, për putnat, që nëse kanë vepruar më shrikët, dhe nga emrat Allahut rrësuar el-Aziz, kanë shuajtur të adhuruar i në tyre el-Uzza. Nga emri Allahut rrësuar, el-Mennan kanë quajtur el-Menat. Nga emri Allahut rrësuar, el-Ilah ose Allah kanë quajtur el-Lat. Pra, kanë devijuar dhe sigur që është i veçant, është i vetëm në uluhia, në faktin që vetëm aje meriton adhurimin, në rububia, pashu edhe emrat e Allahut rrësuar jetën veçant me ta. Prandaj, emërtimi i ndonjërit prej krijesave me ndonjë nga emrat e Allahut të rrësuar, në atë formë apo mënyrë që nuk i përket vetë Allahut të rrësuar, është devijim në emrat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an, "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzawna ma kanu ya'malun." Vërtet Allahu i lartësuar ka emra të bukur, prandaj lutuni atij me to, dhe lini ata të cilët devijojnë, shtrembrojnë, dali nga realiteti në emrat e Allahut të rrësuar. Ata do të shpërblehen për atë çka e veprojnë. Atëherë devijimi, si u përmend në llojet e kaluara në emrat e Allahut të rrësuar, mund të ketë gjykime të ndryshme. Mundet që të jetë kufër që ndjen Islami, mundet që të jetë dhe mëkat i madh që është afër ta nxjerr personin nga Islami, por se nuk të nga Islami, pra varet nga personi, varet nga lloji i mohimit apo i devijimit të tij dhe varet nga arsyet që ka patur ai. Domethënë, lloj personi, domethënë arsyet apo justifikimet që mund ketë patur ai apo mundet mos ketë patur. Dhe ka gjykime të ndryshme, nuk do të zgjerohemi në këtë çështje tani sepse nuk është koha për këtë. Thjesht do të njohim rregullat e përgjithshëm të emrave të Allahut subhanahu wa taala. Tani do të kalojmë në disa rregulla të përgjithshëm të cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Rregulli i parë, cilësitë e Allahut të rrësuar janë që të gjitha të përkryera. Në kulmin e përkryeshmërisë, nuk kanë cilësi të Allahut rrësuar as i mangësi as i të mehtë, janë që të gjitha të plota të përkryera. Nuk kanë ato asnjë lloj të mete e mangësie. Si për shembull al-qudra, fuqia, Allahu rrësuar është gjithfuqishëm, është al-khalq, al-hayat, jeta, as-sam' dëgjimi, e të tjerë për emrat për cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Allahu ka thënë në Kur'an, "Lillezina la yu'minuna bil-akhirati mathalu as-saw'i walillahi al-mathalu al-a'la." Wa huwa al-azizu al-hakim. Ata të cilët nuk besojnë në ahiretin, u përket shembulli i ulët, kurse Allahu të rrësuar i përket përshkrimi, cilësimi, shembulli më i lartë. Wa huwa al-azizu al-hakim. Dhe ai është i gjithfuqishmi, i plotfuqishmi, gjithgjykuesi i urtë subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-azizu al-hakim. Fjala e tij, "Walillahi al-mathalu al-a'la", ai lehu al-wasfu al-a'la subhanahu wa ta'ala. Ati përket përshkrimi më i lartë. Dhe më thënë që cilësitë e Allahut të rrësuar janë të përkryera dhe të përsosura. Prandaj, Allahu i lartësuar e ka mohuar adhurimin e putnave, e ka hedhur poshtë adhurimin e putnave, e çdo gjë tjetër që adhurohet përveç Allahut të rrësuar, me faktin që ata kanë mangësi, ata janë të mehtë, janë të kufizuar, nuk janë të përkryera dhe të përsosur. Ai që e meriton adhurimin është vetëm ai që është i përsosur dhe i përkryer, që nuk ka asnjë lloj mangësie të mete. Ai është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Kurse të gjitha krijesat kanë të meta e kanë mangësi. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an, "Wa man adallu mimmen yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'a'ihim ghafilun." Kush është më i humbur se ai i cili lutet përveç Allahut të rrezuar, atyre të cilëve nuk do të përgjigjen atij deri në ditën e gjykimit, dhe ata nga përgjigjja e lutjes së tyre janë të shkujdesur. Pa nuk ka më të humbur se ai që thret diçka që nuk i përgjigjet atij, qoftë edhe në ditën e gjykimit.
Ibrahimi a.s. i është drejtuar babait të tij dhe ka thënë: "Ja ebeti li me ta'budu ma la yasma'u wa la yusiru wa la yughni anka shay'a." O babaim, pse po adhuron atë që nuk të "Ja ebeti li me ta'budu ma la yasma'u wa la yusiru", atë që as nuk dëgjon, as nuk shikon. Dhe nuk të bën të dobi asgjë. Pra putnat idhujt kanë mangësi, kanë tëmeta, nuk kanë të përkryer, nuk dëgjojnë, nuk shikojnë, nuk njohin, nuk përgjigjen, nuk kanë fuqi. Atëherë për çka i adhurojnë njerëzit ato? Dhe në këtë mënyrë Allahu Lartësuar ka hedhur poshtë adhurimin e idhujve. Pa argumentet që kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet që tregojnë se Allahu Lartësuar është i përkryer në cilësitë e tij, është i plot, nuk ka asnjë lloj mangësie. Subhanahu wa ta'ala ya tunta. Edhe në këtë rregull nuk do të zgjerohemi shumë sepse realiteti është që duhet zgjerohemi më shumë sepse u edhe gjëra të tjera, por se koha nuk premton. Rregulli i dytë është se cilësitë e Allahut të rrezuar janë më shumë se emrat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe kapitulli i cilësive të Allahut të rrezuar është më gjerë se i emrave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Sepse çdo emër i Allahut të rrezuar përmban cilësi, dhe jo çdo cilësi e Allahut të rrezuar është emër ose nxjerrët për saj emër. Japim shembull, El Khaliq është një emër i Allahut të rrezuar, që do të thënë gjithë krijuas. Cilësia që e përmban këtë emër është krijimi. Por wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, dhe erdhi Zoti jot. Ardhja është një nga cilësitë e Allahut të rrezuar. Por nuk nxjerrim nga kjo cilësi emrin që të themi se Allahu i rrezuar është El Jai, ardhës. Ose hadithi që kanë sahihun e Buhariut, Muslimit dhe të tjerë për librave të hadithit, hadithi që është mutawatir, nuk ka diskutim me saksinë e tij, yanzilu rabbuna ila as-sama'i ad-dunya, fa zbat zoti jon në qiellin e dyjas. Yanzilu rabbuna ila as-sama'i ad-dunya. Pra zbritja është nga cilësitë e Allahut të rrezuar, por a thuhet që Allahu i rrezuar është an-nazil, me fjalë që tjetë kjo një nga emrat e Allahut të rrezuar? Jo. Pra cilësohet Allahu i rrezuar me këto cilësi të veprimeve që kanë ardhur dhe lajmërojmë rreth ose për Allahun e Lartësuar me këto cilësi, por nuk nxjerrim për tyre emër. Emërtojmë Allahun e Lartësuar me to, sepse nuk kanë as në Kur'an ose si emra, por kanë as si cilësi. Cilësitë e Allahut të Lartësuar ndahen në dy pjesë: pohore dhe mohore, thubutie dhe selbie. Cilësi që ja pohojmë Allahut të Lartësuar, edhe cilësi që ja mohojmë Allahut të Lartësuar që nuk i përshtaten dhe nuk i përkasin madhërisë së Tij subhanahu wa taala. Cilësit pohore që apohojmë Allahut të rrezuar, si për shembull, fuqia, dëgjimi, shikimi, qëndrimi mbi arsh, qenia e Allahut të rrezuar në lartësi. E të tjera për cilësive të Allahut të rrezuar. Këto janë cilësit pohore që apohojmë Allahut të rrezuar. 2. Cilësit mohore. Pra cilësi që apohojmë Allahut të rrezuar, që nuk i përshtaten madhërisë së Tij subhanahu wa taala. Si për shembull, paaftësia, si për shembull gjumi, si për shembull kotja, si për shembull padritësia. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Zoti jot nuk i bën padrejti askujt. Dheka, ka thënë Allahu Lartësuar në Kur'an, "Wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut." Mbështetju te gjallët e përjetshmit i cili nuk vdes. Lodhja. "Wa laqad khalaqna as-samawati wal-arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam wa ma massana min lughub." Ne krijuam qiellin dhe tokën. Edhe çka gjen ndërmjet tyre në 6 ditë, dhe neve nuk na preku lodhja, pra ne nuk u lodhëm. Në këto ajete Allahu i Lartësuar ajetet e tjera ka mohuar cilësitë që nuk i përkasin atij, nuk i përshtaten madhërisë së tij subhanuhu teala, përkryeshmërisë së tij, përsosmërisë së tij subhanuhu teala. Prandaj quhen cilësi bohore, në gjuhën arabe selbia. Por duhet keni parasysh diçka. Çdo cilësi mohore që ka ardhur në Kur'an dhe Sunet nuk është thjesht një mohim që nuk përmban në vetvete përkryeshmëri. Sepse mohimi nuk është përkryeshmëri, nuk është diçka lavdruar. Vetëm në qoftë të se tregon për të kundërtën e tij, në fjalë që përmban përkryeshmëri. Në fjalë që tregon për një cilësi të kundërt, e cila është përkryeshmëri. Japim shembull konkret për këto sepse në këtë fond do të kuptohet më mirë. Shembull konkret për këto japim shembull El-Maut, Zeka. Dhe kja është cilësi mohore, do më dhënë që është mohuar Allahu të rrësuar. I është mohuar Allahu të rrësuar. Ka një është mohuar thjesht, apo është mohuar për të pohuar të kundër të nësaj që është përkërëshmëria jetës a Allahu subhanahu wa ta'ala.
është mohuar për pohimin e përkryeshmërisë jetës së Allahut subhanahu wa taala. Jo thjesht si mohim. Lavim një shembull tjetër. Padrejtia është mohuar Allahu subhanahu wa taala. Është mohuar thjesht si padrejti apo për të pohuar të kundërtën e saj që është drejtësia, për të pohuar të kundërtën e saj që është drejtësia. Atëherë, nuk kemi asnjë lloj mohimi në cilësitë e Allahut rrezuar, vetëm sa i përmban përkryeshmëri. Domethënë përmban të kundërtën e tij. Në çdo cilësi mohore vren të kundërtën e tij. Sepse thjesht mohimi në gjuhën arabe apo edhe në gjuhën të tjera nuk është lavdrim. Nuk është lavdrim, vetëm nëse përmban përkryeshmëri. Vetëm nëse tregon të kundërtën e tij, e cila është përkryeshmëri. Edhe unë jap një shembull konkret. Nëse do të thuhet për këtë mohim që ky nuk bën padrejti, ky nuk bën kështu, pse? Ky nuk është lavdrim për murin. Sepse muri nuk ka aftësi, nuk ka fuqi që të bëjnë padrejti. Pa nuk është lavdrim ky. Prandaj një poet arab kashar të fisin e tij, ose kashar një fis, më falni, një fisin e tij, por në një formë që ti mund të kuptosh se është lavdrim, por realitet ajo është sharje për ta. Ka thënë: "Qabilatun la yaqdiruna bi dhimmatin wala yadhlimuna an-nasa habata khardalin." Është një fis. Ta unë pa e përkthej kështu, a kupton, jo në formë vargu, sepse a kupton, a është në gjuhën arabe, me rregull, kështu kështu prishet në gjuhën shqipe. Qabilatun është një fis të cilët nuk e thyen besën kurr, edhe nuk u bëjnë padrejti njerëzës të qoftë edhe një grinc. Realiteti është që ti kupton në këtë rast se ai po i lavdron ata, realiteti ai po i shan, pse? Se thotë se nuk kanë fuqi më, as më thy besën, edhe as më u bë padrejti njerëzve. Nuk kanë fuqi me luftu, me i tekalu kufit. Pa nuk i ka lavdruar. Ky cilësi që u ka dhënë atyre nuk përmban të kundërtën e tyre, që është auton të keqja të tregojnë për fuqinë e tyre, të tregojnë për drejtsinë e tyre, jo, por se tregojnë për aftësinë e tyre. Një poet tjetër arab ka thënë: "Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna as-sayfa amda min al-asa." A nuk e vren se shpatës i ulet grada nëse do thuhej se shpata është më e shpejtë se shkopi, pa ta krahasosh shpatën me një shkop. Atëherë, ajo që duhet të theksojmë është çdo cilësi mohore në cilësitë e Allahut të lartësuar përmban të kundërtën e saj që është përkryeshmëri për Allahun subhanahu wa ta'ala. Rregulli i katërt. Të gjitha cilësitë e Allahut të lartësuar pohore, thubutie, cilësitë pohore janë më shumë. Edhe sa më shumë që të jenë, dhe sa më shumë kuptime domethënie që të kenë, aq më shumë tregojnë për përkryeshmërinë e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj kanë ardhur në mënyrë të shkoqitur e të zgjeruar cilësitë pohore të Allahut subhanahu wa taala. Sepse sa më shumë që të jenë, sa më shumë domethënie që të kenë, aq më shumë tregojnë për përkryeshmërinë e Allahut subhanahu wa taala. Kurse për sa i përket cilësive mohore, ato janë më pak. Dhe nëse do t'i konstatojmë, t'i vërejmë ato në Kur'an dhe Sunet, i vërejmë në tri mënyra. Një, për të treguar për kërëshmërin e përgjithshme të Allahu subhanahu wa ta'ala. Si për shembull fjala Allahu të lartësuar, lejse ke mislihi shej, wa hua sami'u al-basir. Asgjë nuk i ngjason Allahu subhanahu wa ta'ala. Asgjë nuk i ngjason Allahu të lartësuar. Ose për shembull fjala Allahu, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asgjë nuk është barabart me Allahu subhanahu wa ta'ala. Është një. Dë, për të hedhur poshtë atë që mangësin ose të metën që ja kanë dedikuar Allahu subhanahu wa taala grupet e humbur apo fetësh të rëmbruara dhe që kanë dalë nga e vërteta. Si për shembull, pretendimi i krishterëve se Allahu i lartësuar ka lindur. Në këtë rast Allahu i lartësuar ka mohuar atë në Kur'an. Me takadallahu min waladin, o ma kana ma'hu min ilah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Em da'u lirrahmani walada, o ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Pra në të gjitha këto ajete e ka mohuar Allahu dhe si të lindur. Pra ka mohuar diçka që e kam pretenduar të drejtën e ti, jo besimtarët. Mënyra tre se si vjen mohimi në cilësitë Allahu të lartësuar, se si vjen cilësitë mohore në cilësitë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an dhe Sunet, është mohimi i diçka që mundet të pretendojnë apo të mendojnë në njëri se i dedikohet Allahu të lartësuar, që mund të jetë si e ti. Pra prerja e parë gjykimeve. Si për shembull fjala Allahu të lartësuar: "Wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam wa ma massana min lughub." Ne krijuam qiellin dhe tokën, edhe çdo gjë që gjendet ndërmjet tyre në 6 ditë dhe ne nuk na ka prekur lodhja.
e nuk u lodhëm. Këtë e ka thënë Allahu i Lartësuar për të mohuar atë që mundet të shkonte në mendjet në njërit se Allahu i Lartësuar është lodhur ndaj gjatë krimit të qejve dhe të tokës. Pra Allahu i Lartësuar ka krijuar dhe nuk e ka prekur atë lodhja se ai është i plot fuqishëm subhanahu wa ta'ala. Rregulli 5 në cilësitë të Allahut të Lartësuar është se cilësitë të Allahut të Lartësuar janë teokrifia, qëndrojmë te Kurani dhe Suneti dhe nuk e kalojmë Kur'anin dhe Sunetin. Nuk lejohet që të i kalohet Kurani dhe Suneti. Merrem vetëm nga Kurani dhe Suneti. Ne çdojmë njerëzit cilësi Allahut të Lartësuar nga mendja e tyre dhe me logjikën e tyre. Nuk lejohet që me përshkruar dhe me cilësuar Allahun e Lartësuar me ndonjë cilësi që nuk ka ardhur në Kurani dhe Sunet. Argumentet për këtë i përmendëm në një ndër rregullat që i përmendëm për emrat e bukur të Allahut subhanahu wa taala. Atëherë rregulli i pestë të rregullave të cilësive të Allahut të Lartësuar është cilësitë e Allahut të Lartësuar es-subutiye, cilësitë e Allahut të Lartësuar pohore që apohojmë Allahut të Lartësuar ndahen në dy grupe: dhatije dhe fi'lije. Cilësi dhatije, të cilat janë cilësi që kanë qenë dhe vazhdimisht Allahu i Lartësuar do të jetë i cilësuar me to, të cilat nuk ndahen nga qenia e Allahut subhanahu wa taala. Këto janë cilësi dhatije, si për shembull dëgjimi, shikimi, jeta, fuqia e të tjerë, të cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Dhe fi'lija, cilësi të veprimit, që kanë të bëjnë me veprimet të Allahu subhanahu wa taala. Këto cilësi janë të varur nga dëshira e Allahut të Lartësuar. Do të thënë janë ato cilësi të cilat i vepron Allahu i Lartësuar kur dëshiron. Sikurse ka thënë Allahu i Lartësuar në Kur'an, fa'alul lima yurid, veprues i asaj që dëshiron. Si për shembull qëndrimi i Allahut të Lartësuar mbi arsh. Si për shembull zbritja e Allahut të Lartësuar në qiellin e dynjas. Këto janë prej cilësive që kanë të bëjnë me veprimin, sepse janë të lidhura ose të varura nga dëshira e Allahut të Lartësuar. Ka dëshirë dhe i ka vepruar, nuk dëshiron nuk i vepron. Ka disa cilësi të cilat nga një aspekt janë dhatije dhe nga një aspekt tjetër janë veprore ose që kanë bënë me veprimin. Për shembull, të folurit e Allahut subhanahu wa taala al-kalam. Për sa i përket origjinës që Allahu i Lartësuar ka qenë dhe vazhdimisht do të jetë folës, i cilësuar me të folur, për sa i përket origjinës, kjo është cilësi dhatije. Kurse për sa i përket faktit që Allahu i Lartësuar flet kur dëshiron, si dëshiron dhe kujt dëshiron i flet subhanahu wa taala dhe kur dëshiron, ajo është veprore. Domethënë që ka të bëjë me veprën e Allahut i Lartësuar, sepse është e varur nga dëshira. Flet kur dëshiron, si dëshiron subhanahu wa taala. Ky është besimi i Sunna wal Jamaa në lidhje me të folurit e Allahut subhanahu wa taala. Ka thënë Allahu Kur'an: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام. سيكور تجيرا بيمت شي جندر توك كريشن نكالما. ذا وي ديتت يوشانا بيجي تكفيه نبوي. إذا باستاي تشتوهي مشتات ديدرا تتير nuk do të shteron, nuk do të mbaroni fjalët të Allahut subhanahu wa taala. Ato janë pa fund. Allahu subhanahu wa taala kur dëshiron, si dëshiron, edhe kujt dëshiron subhanahu wa taala. Rregulli i fundit në cilësitë e Allahut të Lartësuar që do ta përmendim është: në cilësitë e Allahut të Lartësuar do të kemi parasysh që të ruhemi nga dy gjëra: ngjasimi i tyre me krijesat dhe dhënia në ndonjë formë të caktuar apo mënyrë të caktuar, apo besim se ne mund të njohim në formë a mënyrë caktuar cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Për çdo dyja këto kemi folur gjerësisht në herën e kaluar, prandaj nuk do të zgjerohemi në to. Kam vetur tani për të diskutuar shkurtimisht rreth teksteve ose argumenteve të cilësi emrave të cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Kush janë argumentet që merren prej tyre emrat dhe cilësitë të Allahut subhanahu wa taala? Argumentet janë Kurani dhe Suneti. Vetëm këto janë argumentet që merren prej tyre emrat dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë tregon fjalë Allahu të Lartësuar në Kur'an: Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. O ju të cilët keni besuar, besoni në Allahun
Besimin e Allahun përfshin edhe besimin e cilësitë e tij subhanahu wa taala që janë përmendur në librin e tij. Edhe në të dërguarin e tij, besimin e të dërguar në Allahut përfshin besimin në çdo gjë që ka lajmëruar për të Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe ndërto janë edhe cilësitë e Allahut që ka lajmëruar për të Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe në librin që ka zbritur Allahu i Rasuar, besimin në librin e Allahut të Rasuar përfshin besimin në cilësitë që kanë ardhur në librin e Allahut subhanahu wa taala. Atëherë kjo tregon që duhen besuar të gjitha cilësitë që kanë ardhur në Kur'an dhe në Sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke mos mohuar asnjë prej cilësive. Burimi vetëm atëherë për marrjen e emrave të cilësive të Allahut të lartësuar është Kur'ani dhe Suneti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Rregulli i dytë për sa përket argumenteve apo teksteve të emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala është se duhen marr tekstet emrave të cilësive të Allahut të lartësuar që kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet ashtu siç kanë ardhur. Ala zahiriha. Pa u bë tahrif, pa i deformuar, pa i keqë interpretuar. Po të ndimarë më shëtë që kanë arë. Ar-Rahman e në arë që istama, më shëjuzi që në më jash, ashtu duhen besu që kanë arë. Pa me sërëf të ti i meti, që kënë transmituar shumë për tjetarve, si që ka përmendu ibn Qudama, rahimahullah, në libën e ti, Luma atu li atiqad, nga shumë për tjetarve së lefe, kanë thënë, emir ruha kema gjaët. Besoni që si të Allahu të rësuar, ashtu që kanë arë. Pa i deformuar. Tekstet që kanë ardhur në to, cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Kjo ishte rregulli i dytë në lidhje me tekstet e cilësive që kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet. Rregulli i tretë është se domethënjet e teksteve të emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala, pra argumenteve të emrave dhe cilësive të Allahut të lartësuar, ne i njohim nga njëra anë, por nuk i njohim nga një anë tjetër. Paso tekstet, argumentet e emrave dhe cilësive të Allahut të lartësuar, i njohim nga njëra anë dhe nuk i njohim nga një anë tjetër. Për sa i përket domethënieve ne i njohim, kurse për sa i përket formës dhe mënyrës se si janë emrat dhe cilësitë e Allahut të lartësuar, këto nuk e njohim. Ende dhe fjala Allahut të lartësuar në Kur'an, Ar-rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Dhe ata të cilët janë në fjalë të më këmbur në dijen e tyre, të cilët janë të fortë në dijen e tyre, të cilët janë në qartë në dijen e tyre, thonë besuam. Dhe më thonë besuam në cilësitë e Allahut të lartësuar dhe në domethënit e tij. Dhe rasi khuna fil ilmi yaquluna amanna bih kullu min 'indi rabbina. Që të gjitha janë nga Zoti jonë, subhanahu wa ta'ala. Ne shëndrojmë në përsa i përket formës dhe mënyrës se si janë, se si të Allahu të lartësuar qëndrojmë, nuk e dim. Nuk në ka lajmuar për të Allahu i lartësuar. Edhe nuk lejohet që ne të japim aty në i forma mënyrë nga vetja jonë, nga mendja jonë, nga logika jonë. Kurse përsa i përket domethënieve të emrave dhe cilësive të Allahu të lartësuar, ne i njohëm dhe duhet të besojmë. Edhe mos besimi tyre është devijim, është humbje, është rësi, është bidat. Andaj kur ka hyrë një burrë tek Imam Malik, sikurse e ka transmetuar Dhahabi në librin e tij Ulumul Aliyyah al-Ghaffar, dhe e ka përmendur Sheikhul Albani rahimullah në përmbledhjen që ka bërë këtë libër Mukhtasar al-Ulum, Imam Malik rahimullah kur u fut një burrë tek ai dhe i tha: "Ya Malik, Ar-Rahmanu 'ala al-'Arsh istawa, kayfa istawa?" Më shiruan si që qëndron mbi arsh. Si qëndron mbi arsh? Malik rahimullah e uli kokën e tij u dërsit nga sikleti që e mori, dhe kjo fjallë rëndë që gjoj, pastaj e drejtua dhe i tha, Aristiva u gajru me gjhull, vel kejfu gajru ma akull, vel imanu bihi vajib, vel sualu anhu bida, thumma umira dhe rëgjull, fa u khrija min me gjlishe. Dhe ma Malik, pastaj i tha, Aristiva, qëndrimi Allah të lërësua mbi arsh, është diçka e njohur. Forma dhe mënyra se si qëndron është e pa njohur për ne. Nuk arrin mendja jonë. Besimi se Allahu i Rasulit qëndron mbi arsh është vajib. Pa besimi në këtë cilësi është vajib. Dhe pyetja për mënyrën se si qëndron Allahu i Rasulit mbi arsh është bidat. Pastaj ka urdhëruar që ky bidatçi të nxjerrej nga mezhlisi i tij. Kjo ka vepruar Imam Malik. Dhe selefët e tij ummeti
Në thënje të sakta dhe të qarta, në e kanë qëruar se kush do të jetë kush duhet të jetë qëndrimi jonë në emra dhe cilësit e Allahut të lartësuar. Ata kanë thënë, si përse ka thënë Imam Shafi'i, rahimahullah, amentu billahi u bima gjaa anillahi ala muradillah, o amentu bi rasulillah, o bima gjaa an rasulillah, ala muradi rasulillah. Besoha në Allahu dhe në atë që ka ardhë në Allahu lartësuar, ashtu si përse ka patur qëllim në Allahu lartësuar. Edhe besoha në të dërguaj në Allahu të, edhe në atë që ka ardhë nga i dërguaj Allahut, ashtu që kusë ka patur qëllimin i dërguaj Allahut, pas një bëj devijimi. Ka thënë, Nuaimi ibn Hammad al-Khuzai, Sheikhu al-Bukhari, mësuesi i Bukhariut, ka thënë, kush nuk ka në çdo cilësi që Allahu lartësuar ka cilësuar me to vetën e tij, apo ka cilësuar me to i dërguaj i tij, sallallahu alaihi wasallam, ngjasim. Dhe kush e ngjason Allahun lartësuar me krijesat e tij, ai bën kufër. Apo kush i mohon cilësi që Allahu i lartësuar ka cilësuar me to vetën e tij, bën kufër. El-Auza'i rahimullah ka thënë, kulla wa tabi'una mutawafiruna naqul Allahu mustawin 'ala al-'arsh ba'inun min khalqi. Ne thot El-Auza'i thonim, ndërkohë që dietarët e tabi'inëve ishin prezent dhe na dëgjonin çka thonishim, Allahu i lartësuar qëndron mbi arsh, është mbi arsh, është i ndar nga krijesat e tij. Edhe asnjëri nuk e mohon dhe që të regon se kjo është ijma. Vetëm për me vetëm disa tekste të dietarëve të selefëve. Përsa i përket besimit tonë në emër dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Dietarët e selefëve ne kanë tërhequr vëmendjen që mos merremi me filozofi, me logjik, mantik, mos merremi me ahlul kalam, me bidatçit, që kanë shtuar fjalët në tauhidin e Allahut subhanahu wa taala, por të ndjekim Kur'anin dhe Sunetin.